Padyshim që ishte një vendim dhe një lëvizje e papritur, e befasishme, nuk di se si e ka përjetuar Prishtina dhe Kosova këtë akt akuz të ngritur ndaj presidentit të Kosovës dhe kryetarit PDK-s. Erion Popova është korrespondent e Euronews Albania, ndodhet në Prishtinë për të na sjellë pikërisht këtë atmosferë të këtyre orëve të rëndësishme për Kosovën. Erion, si po komentohet lajmi se Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli akuzohen për të pak të 100 vrasje? Tash, Ilva, nga spektri politik, kryesisht ata janë deklaruar që besojnë në pavajsinë e presidentit Hashim Thaçi dhe kreu të PDK-s Kadri Veseli. Ndërsa nga shushria civile dhe komentuesit politik, edhe para se të dilte lajmi që Thaçi ka anulluar vizitën e tij në shtëpinë e bardhë, ata kanë rekomanduar të njëjtën, duke thënë që Thaçi nuk duhet të shkojë atje pikrisht në momentin që kjo akt akuzë del vetëm 2 ditë para takimit të Washingtonit. Ata vlerësojnë që takimi i Thaçit me Vučićin, që Serbia është agresor ndaj Kosovës, do të ishte i pafavorshëm për Kosovën në tavolinën e bisedimeve dhe këtë në fakt e bëri vetë presidenti Thaçi. Pak minuta më herët, presidenca njoftoi që Hashim Thaçi ka anulluar vizitën e tij për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe edhe pse është nisur, është drejt rrugës së kthimit dhe nesër do të jetë në Kosovë. Ndërsa takimi 27 qershorit do të vazhdojë, siç thuhet nga Richard Grenell, emisari amerikan që e ka ftuar këtë takim. Atje do të jetë kryeministri Abdullah Hoti përballë presidentit serb Aleksandar Vučić.